Rritja e çmimit të naftës ka dhënë një goditje të fortë në tregun e frutaperimeve në Vlorë, duke sjellë rritje të ndjeshme të çmimeve dhe ulje të fuqisë blerëse. Tregtarët shprehen se situata është rënduar ndjeshëm, shitjet kanë rënë dhe shumë prej tyre nuk po arrin të mbulojnë kostot. Sipas tyre, mungesa e klientëve dhe çmimet e larta po i çojnë drejt falimentit, ndërsa një pjesë tashmë janë larguar nga tregu. Nga ana tjetër, qytetarët, kryesisht të moshuar, ankohen për çmimet e papërballueshme. 1 kilogram domate arrin deri në 400 lekë të reja, duke e bërë të vështirë përballimin e shportës ditore. Të shtrenjta. Si ja dalim dot. Nuk ja dini dot. Ju me pension? Jo, pa pension. Pa pension? Pa pension. Çfarë shpenzove sot? Po të rrje që kërvajt. Dhe nuk kaloje dot më shumë se 10.000 lekë. Me mbajtur hol. Se ti mbajnë shumë. Ndryshe nga ditë e tjera që ka, kishe një rritje më shumë të çmimeve apo? Jo. Në lirë kanë qenë para. Më para, tani janë në shtretime. Tash jam shtret. Që kur rrit çmimi i naftës, ndikoj edhe këto? Ja, sa do vemi, ku do vemi. Në qynt, molla 1.000, nga ngritur jashtë masë të bilë. Njerëzit s'kanë, pjosin kote dhe iku. Po këpër ora është 10. Ora 10 s'kam bërë këmje madhe. S'kam që do 3.000 lekë gjiro. Duket bosh. Tregu bosh jashtë këmjeri, s'ka. Ani kur gjish. Qimet janë shumë larta, ja, pensionista kanë edhe vinë me 200 lekë. Edhe njerëzit hezitojnë të blenë. Të blenë nëse qa dhe blenë molla ta 1.000 lekë, portokallë 1.000 lekë. Qete ju se ka marrë portokallën sot. Kush e merr me 1.000 lekë? S'ka. Shtojnë të dita. Njerëz nuk ka, pensionet janë të ulta, me çfarë marrë? Ja unë marrë 100.000 lekë, çfarë do marrë? Ja unë t'jem vend. Ja, blen do të blenë. Jo s'blej qa 100.000 lekë pension, është turpi i madh. Shtrena shumë. Po shikoj që po mendohesh. E shikoj pas i varmë dot. Se përballon. Shumë e larta. Se përballon do. E Me pension. me pension e 100.000 lekë çfarë marrën. Sa vjen për bukë. Pra, po këto rritje e çmimit të naftës mos kanë ndikuar në rritjen e çmimit të produkteve? Arrivu. Arrivu nada, rritjen e çmimit. Rritjen e çmimit. Po për qytetarët, po ju nuk mendojnë që jeni në këto pensionet? Jo, nuk do një farë për neve. Neve në kanë harruar fare. Do psonisë sot apo? Qatë shuvoj për në gjehë rrugët, qatë marqë. Na dojë të vej, unë do një këtu. Këtu e merja 1 kile, na këto e merja 1.000 lekë, tash e marrë 2.000 lekë. 1 kile mollë e merja 1.000 lekë, tash e merja 1.500 lekë. 1 kile domate për ne pensionistat 3.000 lekë. Po hajë domate 3.000. 3.000 lekë, ja dhe kanë 3.000 lekë. 2.700, 3.000. 3.500, ja. Do rritur sot, ja, shie. Po kjo është kote, nuk e plak. Shtë marrë unë me... Sa e vështirë është për ju? Po shumë vështirë marrë, unë marrë 150.000 lekë. E 150 gruaja, 300.000. Sa bëjnë ilaçet, sa bëjnë drita, sa bën ujë. Po avali që ka shtëpia, për shembull, do prishet lavatriçja, do prishet ajo, do smuremi. Dhe mi bëjnë giltëra. A jetohet me kaq? Sa shpenzove sot? Sa është limiti që ti mund të shpenzosh, që ti thua unë kaq që kam mundësinë? Po, unë sot ç'është shpenzove ja 4.000 lekë. 4.000 lekë. Ç'a do bëj me 4.000 lekë? Do ha një kokër mollë. Domate nuk marrë se janë të shtrenjta. Mbas 2 ditë do marrë të haj kokër domate, edhe ngritur lartë. Ne tregtarët para blerësit jemi si në tavolinën e gjyqit. Popullit i duket sikur e kemi ne fajin. Ne për momentin jemi blerësa vetë. Unë dë një 4 ditë pa edhur domate në banak se ishte shtrenjtë. Që të shumica. Unë sot këtë domate e kam blerë 3.200 lekë. Në shumicë. Ora tashti është 10:30, unë kam shitur vetëm 4 kokra domate. Vetëm 4 kokra domate. Halli ka vajtur 5 mba më. Ne jemi në llojin e punës që e shohim pukarallëkun e popullit nga afër fare. Nga afër. Plus nafta. Plus të tjerave. Fajin, do me thënë,
Të paktën pensionisti duhet kishte 200.000 lek në muaj, më i vogli, të kishte 7.000 lek në ditë, të blinte ilaçet, të blinte fagure qumësht, e në i mbetesh të ante një kokër. Kokrën pensionisti nuk e nje vetëm e marrin kivin për të shoqëruar ilaçet për hallin më kritik e marrin. Të tjerat janë zero, e vështirë. Në qoftë se nafta rritet shumë, vinë me kafshë poshtë pastaj. Unë këtu kam 23 vjetë, që vi që nga fshati në punë. Në qoftë se nuk do nxjerr çantën me lakra, nuk do vi dot poshtë për në punë. Dikur këta banakët ishin kavaleta me njerëz dhe me mall. Tashti janë bërë si ai misri në tokë pa ujë, 1 po, 3 jo. Me pa punë. Mendim ekonomike 15.000 lek, veti tretë, një jep qeveria. 15.000 lek, jo 150, 15.000 lek. Me vajzë të mbaruar universitetin për infirmieri, po e le pa punë. Si ja bëj jaftë, edhe aty borxhi mora tek ajo. I more borxh. Borxh. Me të shkruajtur, i shkruajt e di ma që fa. Me të shkruajtur. Kjo është profese gjithmonë. Kjo rituale, vetë të njerëzit e mirë të njojtur, ku më njojnë që marrë me listë. Nuk keni asë ndim tjetër. Asë ndim, vetëm ndima ekonomike. Pa punë të tre, nuk e di, do vina i nditë që do marrim në një gurë në qafe do e mindet. Situata rëndohet edhe më shumë nga kushtet e tregut, të cilat sipas qytetarëve dhe tregtarëve janë jashtë çdo standardi, duke reflektuar mungesë investimesh dhe vëmendje nga institucionet përgjegjëse, ndërsa çmimet vijojnë të rriten. Frika është se kriza do të thellohet edhe më tej, duke prekur si tregtarët, ashtu edhe familjet më të varfra në qytetin e Vlorës.